dhe kjo situatë nuk do të zgjaste një apo dy ditë, por plot një muaj. Ndërkohë, pa kaluar as 15 minuta, nga doktor Veshti mbëri një tjetër tekst në grup, në të cilin ai u kujton mjekëve të tjerë që përgjatë këtij muaji do të bëheshin vetëm bypass-e, duke përjashtuar kështu çdo ndërhyrje për vendosje valvulash. Në gjithë këtë seri tekstesh të një pasnjëshme të doktorit, nënvizohet se në nëntor nuk do të ketë asnjë valvul, gjë që do të shkaktojë ndërprerjen e operacioneve të kësaj kategorie. Por sa të rëndësishme janë ndërhyrjet e tilla në një vend si Shqipëria, ku 1 në 5 pacient vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare dhe kur sulmet në zemër janë në rritje duke u konsideruar dhe si shkaku kryesor i humbjeve të jetës në 2 vitet e fundit.